Kthehemi tani me intervistën edhe me trajnerin Arnori Fati, fillimisht trajner, kam dy urime në fillim, për fitoren këtu dhe për postën e ri në përfaqësuese, do t'jeni një adut shtesë, mendoj për përfaqësuesen dhe menzialdhuruesit e basketbollit, po presin t'ju shohin aty, themi, në bankin ndeshjet e radhës. Fillimisht erdhi kjo fitore me dritën që, po e themi që po llogaritet si outsider i ligës edhe me, pse me keqardhje, por fitore e rëndësishme them për rrugtimin e juaj edhe për motivimin e juaj sidomos pas ndeshjes me Vllaznin në ligën unike. Së pari ju falenderoj për urimin e dyanshëm. Sa i përket asaj të parës që thatë që jam emëruar, është fakt që dje zyrtarisht kam marrë emërimin nga Federata Basketbollit Kosovës, ashtu siç jam falenderuar në statusin tim personal në Instagram dhe Facebook. Shprej gatishmërinë edhe gjitha ta dutin cilën e posedoj, ta japë më të mirën, është krenari dhe privilegjë të jemë pjesë e ekipit kombëtar, kështu që me mundësit cilat do të kemi, do të mundohemi të japim më të mirën në dy ndeshje tani me Norvegjinë dhe me Danimarkën me 25-28 nëntor. Sa i përket fitores sotme, jam i kënaqur, nuk kemi luajtur ashtu që ndoshta si duhet, por kemi pasur me të thëmë drejtën pak edhe probleme me disa lëndimet vogla, si Courtney Fels, që nuk dëshim ta rizikojmë në ndeshje. Ashtu dhe që Qendrim Bajozaj ka pas një lëndim të letë, dhe Blend Matoshi, ka qenë një javë kështu thëmë i lëndimeve, shpresoj që mos të jenë, por drita mund të them me plot përgjegjësi që edhe pse ka qenë outsider, sot e ka zhvilluar ndoshta njërën për ndeshjeve më të mira pas asaj që e zhvilluan me Rao Vesë dhe me Pejen, por kanë pasur një efikasitet shumë të mirë për 3 pikë, diku mbi 40%, kanë fituar në duelin me asistimet ekipore ku i kanë pasur 25-14 tonave, edhe kanë luajtë një lojtë të bukur special lojtartë Amerikanë Myers, Johnson dhe Qendrim Demi, edhe ja kupin në momente në pjesën e parë, por normal që forca, kualiteti bëri dalimin, që që unë dhash rastë dhe gjithë lojtarëve ka pak të shjojnë në ndeshën, jam i kënaqur në fitoren, tani kemi një pushim për shkak të reprezentacionit, por ekipa do të vazhdoj punën edhe pse unë nuk do të jem këtu, edhe shpresoj që do të bëjmë më të mirë në të ardhmen. Trajner, humbje deri tani që i keni kryesisht prej skuadrave që nga peja, do të thotë prej skuadrave që llogariten për momentin prej favoritëve kryesor. Me ekipe tjera jeni treguar goxha komfort, them, edhe pse ka pas dueli interesante. A mendoni se në të ardhmen ndeshjet e radhës, pikërisht po koncentrohen atë këto dy skuadra, do të arrini të rikompononi skuadrën dhe t'i bëni ball, sidomos me Trepshën pasi keni edhe dy humbje kundër tyre? Ne kemi edhe një fitore më të ëmbël atë në Supercup dhe shishoni Trepça është ekip që ka kontinuitet, këto vlerë më të sekë, është ekipa parë që ka filluar më zgaboj pregaditjet, do thotë një muaj e gjysë para nesh, ne arritëm për një periudhë shkurt, do thotë ekipa ka qenë formuar, po kemi pasur disa probleme, fillim si sala, disa transfere, jemi bërë gati, them, për 10 ditë në shtatë përbashkët, dhe kemi arritur ta mundim njëtën ekipë, se nuk kanë ndryshuar fare, edhe nuk besoj që kemi ndo një dalim shumë të madhë në cilësi, por jashtë atë dritës, asë në ndeshe nuk është e letë, sikur se në Ligën e Kosovës, ashtu edhe në Ligën Unike, kjo u dëshmodhe me Vllaznin, u dëshmodhe me Kamzën që humbëm në shtëpi, them drejten, kemi tri fitore dhe do të vazhdojmë fitoreve, sepse ne e qmojmë Ligën Unike, sikur se Superligën, që që për neve është kompeticioni njëtë edhe ka peshë të posaqën për neve, pas jemi privilegjumë, vitin e kaluar kemi bërë luftë të jemi në 4 pozitat e pola për të arritur këtë, kushto që edhe është pjesë, është edhe pranuar në FIBA, kështu që nuk ka me pas deshet, le do të pas FIBA window, FIBA dritores, do të rikthejemi me njerë, me ndeshjen me yllin, me pe në Ligën Unike, pas taj bashkimi Prishtina, që do t'jenë gjitha ndeshjet e forta, t'jemi rezervum, nuk ka si vjetë favorit, edhe ekipin tem nuk e shonë ndoshta në nivel qysh ndoshta jemi në tabel, përshkak se kemi pasur ramje, por kemi pasur shumë drime në skuadrë, do të
Zay Johnson, tani ishte lejtari i dritës, Ty Nichols u largua, erdhe në ardhje treja, Trevor Manuel u largua nga skuadra, erdhe Albani, duhet pak kohë për të përshtatur, por kjo pauza besoj që neve pak do të na bëjë mirë, edhe të rikuperon edhe lejtarë, por kemi lejtarë cilësorë, do të të Koljevic, Fels, Ajdari, Zenela, Imatoshi, Ajazaj, Rilind, Krasniqi, që jemi të knashëm, kemi hapësirë plus edhe për një lojtar të huaj, por ne njëherë kështu do të vazhdojmë. Albani na ka plotësuar atë pozitën. Alo, si alo, ndoshta në momentin, ndoshta do të aktivizojmë edhe si qendër për ta pushuar urimin, pasi nuk kemi backup tjetër. Por sidoqoftë jetë, mendoj prap që do të jemi orë fort dhe secila skuadër edhe nëse do të na mund, duhet të djersitet kohë shumë. Trepsha e pat një fat që ndoshta na fitoj pa kolaj, por deshe tjera nuk do të jenë të leta për asë skuadrë. Trajner, po du me shfrytzu pak jashtë skuadrës jurë, por për kundërshtarin, praninë edhe një orinë e juaj edhe si trajner vendor. Kjo momentalisht shfa pëndonë Super League me dritën. E di që për kundër fitoreve që po i keni gjithë skuadra tjera atë Super League-ës, prapë se prapë nuk mundet me i japë atë qëfar dëshiron dështë a basketbolet e Super League-ës. Gjithmonë po e bëjmë krahasimin me Vllaznimin e sezonit kaluar që u largu. Vllaznimi mbaron pjesën e dytë, ka qenë një skuadër goxha interesante dhe jo e lehtë për të mposhtur, madje deri në dy xhirot e fundit luftoi për ato 2-3 pozitat e fundit. Sa kjo deri në xhiron e fundit faktikisht edhe për play-off. Sa kjo po i bën në një mënyrë dëm pak edhe them vet Gjilanit, dritës por edhe Superligës në përgjithësi. Them drejtën, unë jam shumë i kënaqëm, pasi jemi nga komuniteti basketbolit dhe kemi marrë përsëri primatin si sporti më i popularizuar edhe sporti më atraktiv në Republikën e Kosovës. Normalisht tani më të folë për cilësi edhe për kualitet, e dim që shumë lojtarë, tash po flasë pak për kampionatin e kaluar, të huaj që kam performuar, mund të them që 90% prej tyne, unë jam ai që i përcjelli do të thotë edhe liga tjera, gjithë lojtarët e huaj që kanë qenë në Kosovë, janë duke performuar shumë mirë në për ligat evropiane, që shihet që nuk kanë qenë rastësi, do të thotë kualiteti dhe afërsia e klubeve, do të thotë në kuptimin e kualitetit. E kështu që edhe si vjet, mendoj që ndoshta për një nuancë, liga nuk është se vitit kaluar, them drejtën, por jemi ndoshta të parafërt, po e bukura e vitit kaluar ka qenë Vllaznimi që kemi cekur çdo herë, për shkak se jashtë ekipit tim, asnjë ekip nuk kanë, të gjitha ekipet i kanë mundur, përveç neve që katër herë janë mundur në Superligë dhe një herë në çerekfinalet e kupës. Edhe unë mendoj që ka qenë ndoshta një hap i gabuar, unë çdo herë në çdo medium, në çdo intervistë kam aludu dhe kam bërë kërkesë kështu personale si armër që basketbolli i Kosovës i duhet Vllaznimi për shkak të rivalitetit. E tani këtë kampionat besoj që ajo nuanca e vogël është pikërisht drita që nuk pe pat përsi që pi 4 ndeshjeve 3 po janë derbi, një nuk po është derbi. Edhe siç e cekët edhe ju, deri në javën e fundit do të ka qenë Prishtina, Trepça dhe Prishtina, Trepça, bashkimi ka qenë play-out apo play-off, do vëmë djetë vetëmi rrezika pasur ato, do të të kjo ka qenë hjeshia e basketbolit, ne deri dyjavë paras fundit jemi darë ne dhe Rahoveci, po të ishte kjo si vjetë, do të ishte shumë interesant, po si do që tjetë, pak para ndeshës bisedova pak me kapitenin edhe trenerin që ndrimdemi, më tha që do të bëjnë disa orvajtje, tre, thash me ardhjen e kryetarit të ri, të Gjilanit, i cili ka qenë ishë basketbolist, edhe unë kam gjikuar, edhe i bëj thirje nga këtu që të ndihmoj basketbolistët, se po shije që desa kanë kualitet të japi 90 pik një ndeshje si ekipit që është fitu si Superkupës, kanë cilësi dhe me pak disa levize, spaku nëse jo eksistensën e ligë, po spaku të bëj kompeticionin edhe garën më të mirë. Arnor, shumë faleminderit, suksese me Prizrenin, por suksese tash edhe në postën e ri me Kombëtaren. Tani me Prizrenin e kryto misionin deri sot, tani nga e shtunja do të fillojnë kampi në Prishtinë, ku do të fillojnë përgatitjet. Misioni është ta qëjmë të bëjmë të mirën për Kosovën, që së paku, nëse jo me dy fitore, me së paku një fitore do të kemi ndaj Norvegjisë, por ne kemi aspirata që dhe dyja të fitojmë,
E pastaj kur të rikthehemi do të vazhdojmë aty ku mbetëm. Ju falënderoj nga ju. Duke njohur karakterin e juaj përfund dhe karizmën, besoj që do ta shohim kontributin edhe të them dorën e juaj edhe në përfaqësuesin ndoshta shumë shpejt. Maksimumi do ta japim. Faleminderit. Faleminderit Arnor. Ishim edhe me trajnerin e Prizrenit Arnor Rifatin. U zgjatëm pak me intervistën, kjo për shkak për të marrë edhe këtë mendimin lidhur edhe me përfaqësuesin me postën e ri, e shfrytëzuam këtë rast, por edhe për situatë momentale të dritës, marë parasysh që Arnori ka qenë edhe si tani trajner, për dikur edhe refer dhe një mjaft mirë situatën e basketbolit dhe munduan të marim pra edhe mendimin e ti për këtë qështje. Unë isha në komentim me ju pra Gonra Donici edhe me intervista dhe në transmitimet të radhës, natër mirë e mirë mbetë që vazhdojnë që të drani me kujtesa sportë.